Prokuroria e posaçme SPAK ka nisur një operacion të gjerë në disa qytete të vendit, duke lëshuar kështu 32 urdhër arreste, pjesa më e madhe të cilave është ekzekutuar. Lidhemi drejt për drejt me kolegen Keti Banushi, e cila ka ndjekur nga afër edhe zhvillimet e këtij operacioni të SPAK-ut. Përshëndetje Keti. Atëherë është një operacion i cili ka nisur në orët e para të mëngjesit, pasi gjykata e posaçme me kërkesë të dy prokurorëve Bear Dibra dhe Dolores Musa Belliu kanë kërkuar gjykatës së posaçme një ditë më parë 32 urdhra arresta mas sigurimit, të cilat janë marrë paraprakisht dhe kanë nisur zbatimi i tyre. Theksohet që prokuroria e posaçme ka vepruar me grupin special që ndodhet me forca të RNEA, të drejtorisë së përgjithshme të policisë, duke mos njoftuar asnjë nga drejtoritë e rrethëve ku po zhvillohet operacioni, pra ka qenë befasishëm dhe për ta, ndërkohë që personat që janë arrestuar janë marrë dhe janë sjellë menjëherë në drejtorinë e policisë së Tiranës. Por deri tani nuk e kemi njoftimin zyrtar për emrat konkret për të cilët është ekzekutuar urdhër arresti, pasi prokuroria posaçme dhe policia e shtetit pritet të dalin në një deklarat pasi të përfundojë gjithë operacioni. Momentalisht që flasim, forcat RNEA janë duke kontrolluar nga informacionet që kam disa zona në kryeqytet ku mendohet se janë fshihen persona ose jetojnë prekohsh personat për të cilët ka dalë urdhër arresti. Nga ajo që kemi mësuar deri tani janë emra të njohur të botës së krimit, të cilët për të cilët prokuroria e posaçme ka nxjerr aktualisht urdhër arreste, kryesisht në zonën e Elbasanit, kur kemi 13 urdhër arreste, por personat kryesor të tyre, siç është Suel Çela dhe Talo Çela, nuk janë arrestuar ende nga policia, megjithse për arrestimin e Talo Çelës të paktën ka pasur shumë operacione, por gjithsesi edhe ky operacion i fundit të rezultoi pa suksesshëm. Nuk dihet se ku është vendodhja e tij, megjithse nga informacionet që kam, policia dhe prokuroria dyshon që ai fshihet në Shqipëri. Si ka pasur operacion edhe në zonën e Lezhës, një nga personat, një nga emrat për të cilët është firmosur urdhër arresti është Dair Ervis Martinit, por dhe ai nuk është gjetur momentalisht në banesë dhe në vendet ku ai të paktën rezultonte sipas policisë dhe prokurisë se mund të ndodhej. Gjithsesi operacionet vijon, ndërkohë që mes të arrestuarve kemi dhe efektiv të policisë, kemi një në Peqin dhe një në Fier, por ende nuk kemi momentalisht një informacion më të saktë zyrtar, pasi kuptohet që prokuroria e posaçme por dhe policia e shtetit pritet të japin informacion pasi të ekzekutohen të gjitha urdhër arreste, pra janë 32 urdhër arreste, por për një pjesë të tyre mund të themi që janë persona të cilët ndodhen të arrestuar pasi kanë kryer vepra të tjera penale. Flas që janë krime të vjetra, por dhe krime të reja, kryesisht gjopvënje, pengmarrje, kemi pengmarrje, kemi vrasje. Këti mund të themi që mes personave ose mes shumicës prej tyre mund të ketë ndonjë lidhje me njëri tjetrin, direkt apo indirekt, apo nuk është se ka ndonjë përcaktim të tillë? Janë persona, janë emra të njohur të botës së krimit, për të cilët prokuria e posaçme, por dhe prokurit e rrethëve dhe policia i kanë arrestuar disa herë, por ajo që ka ndodhur është fakti që provat kanë qenë të pamjaftueshme dhe ata i kanë shpërtuar drejtësisë në disa raste. Në rastin konkret, prokuria e posaçme të paktën pretendohet që ka prova të pakundërshtueshme për fajsinë e tyre, këto të materializuar si dhe me si prova materiale, por edhe me dëshmi, një prej të cilëve ka marrë dhe Nureddin Dumani, pra personi i fundit i arrestuar rastësisht nga policia, por kjo pasi ai është tradhtuar, nëse e keni parasysh arrestimin e tij, ai është dyshohet që ai është tradhtuar nga persona të cilët e kishin vendosur, të cilët e kishin kontaktuar për të kryer një vrasje. Ngjarjen e pak javën para apo ju referosh kësaj? Kjo duket është zanafilla e gjithë kësaj këtij operacioni, por pavarësisht dëshmisë së tij dhe zbërthimit të aparatit telefonik që është gjetur në Redin Dumanit, ka dhe të tjerë prova dhe të tjera dëshmi të cilat kanë sjell dhe arrestimet e fundit të prokurorisë posaçme, të cilat nuk dihet nëse do të arrijnë deri tek personat konkret, pra apo do të ngelemi prap tek ata të ashtu quajturit ushtarë, të cilët kanë marrë urdhër nga të tjerë persona për të kryer ngjarje. Gjithsesi, deri në këtë momente nuk kemi një emër konkret, të paktën nga personat të cilët përfliten që kanë qenë krerët e grupeve ose ata që kanë urdhëruar kryerjen e krimeve të rënda, të cilët mund të jenë arrestuar për momentin, por gjithsesi është ndoshta është herë të flasim pasi policia janë është edhe në aksion, siç e theksova, aktualisht është në zonën e liçenit të that duke për të kryer arrestimin e një të shumë të kërkuari, por kaq informacion na bëhet me dije pasi është operacion në zhvillim.
Riketi, faleminderit për detajet për çollë punë të mbarë për ty.